shëndetje, ju flasim nga Instituti Kulinar dhe Ramzi, unë jam Arben Pepsenishti, profesor pranë Institutit Kulinar. Do t'ju paraqesim një recetë me kuskus, duke përdorur përbërës të ndryshëm, duke bërë pak më të veçantë si recetë, jo një kuskus të thjeshtë, me përbërësit që ka kompania në Ramzi, dhe që japim në atë veçantim, dhe këtë e afrojmë vetëm në përmjet erzave dhe produkteve të ndryshme. Këtu bëhet diferenca duke përdorur këto produkte. Të kuskusit do kemi këto përbërës për të përgatitur pjatën. Qumësh kokosi, shafran, perime, që do përdorim speca tre kolorë, kemi 80 gram kuskus, 50 gram speca tre kolorë, që janë tre gjyrat ndryshme, selino, fino, që do përdorën për buljonin. Qanta e kësaj recete është, sepse nuk është një buljon i thjesht, por e kemi të kombinuar bashkë me qumshin e kokosit, gjë që e bënd t'i qka të veçan të recete. Dhe përbërësit e tjerë, për të aromatizuar këtë buljonin me qumshin e kokosit, janë dhe produktet si shafran, dafir, kanel, kardamom, dhe pasi të bëhet kjo përgatitje me kuskusin, në fund fare, si që ta shikojmë, do përhedhim dhe fistik dhe fara pishe, duke u kaluar pak në pigam. Është një recept që mund të realizohet shumë thjesht në përshpia, por që mund të bëhet edhe si pjatë kryesore, apo mund të përdorim edhe si antipas, pra dhe pjatë të ngrohtë edhe pjatë të ftohtë. Si fillim, do fillojmë të bëjmë përgatitjen e buljonit, për të përgatitur recetën, dhe të gjitha këto bashkarisht me aromatizuset e tjerë do t'i hedhim në ujë që po zihen duke përgatitur buljonin për përgatitjen e kuskusit. I marrim të gjitha këto produkte, i vendosim tek buljoni. Pra, karrota, mund të hedhim, qep mund të hedhim, gjithse cili është i lirë të përdori në buljon perimet që mund t'i ndodhen, mund t'jen qep, speca, karota, selinon, në rrasën konkret dhe kemi zgjedhur selinon, finokun, që t'i api një aromatizim dhe një shije, pas taj më pas, hedhim gjethet dafinet, hedhim gjethet dafinet, për t'aromatizuar tjetër të përdorim dhe kanel bashkë me për përgatitjen e buljonit, në rastin konkret, neve kemi selinok, finok dhe speca, por për amfisat edhe për çdo njeri që mund gatuaj këtë recetë mund përdori dhe perime tjera në buljon, si që është karota, si që mund tjetë qepa, produktet të ndryshme, perime, i marim i presit, dhe i vendosim të tengjeria që pozien bashkë me finokun, dhe e aromatizojmë me hedhim dhe pak speca. Këto perime ne mund t'i marim dhe t'i përdorim sërish nëse në nevojitëm për të bërë një krem tjetër me këto perime pas i pullojmë. Pra në momentin që do marim buljoni për kuskusin, perime që kështë t'i brënda mund t'i përdorim edhe për produktet të tjera. Tek buljoni kemi hedhur selinon, finok edhe speca. Shtojmë gjethet dafine, ta mund t'i gjejmë edhe të paketuara e pranë kompanisë në Ramzit. Marim kardamom, edhe kjo është një herë shumë e mirë për t'aromatizuar buljonin, edhe të kardamom në buljonin. Përdorim kanel, edhe kanel, sigurisht nuk do t'jemi kujdesshëm, mos edhim sasi konsiderushme, pasi kanela ka një veti që dominon shijen, që që do t'jemi kujdeshëm në hedhjen e sasisë së saj. Gjatë zirjes së buljonit, ne do t'i hedhim edhe qumësht kokosi. Me këtë do bëjmë recetën e buljonit, çka do t'a bëj të veçanë si recetë për të bërë një kuskus, jo si ato që përdoren rëndon, por duke bërë një recetë pak më ndryshe, dhe këto detaje bëjmë edhe diferencën të përgatitje kësaj pjate. Pra, për post erzave, bimve aromatike që kemi përdorur të buljonin, të jetin të qumshin e kokosit,
dhe një element tjetër që do tjetë edhe shafrani. Në momentin që buljoni është përgatitur me përbërësit dhe me aromatizimin që bëmë me erëzat, me dafinën, me kanelën, me kardamomit, ne do bëjmë një përzierje të këtij buljoni në masën 150 ml buljon dhe 150 ml qumësht kokosi. Edhe me qumësht kokosi. Masa do tjetë në raport të barabart e qumështit me buljonin dhe do edhim dhe një bustin shafran e firmës Oropo që këto i gjemë të kompania në Ranci dhe mund të porosisim në çdo moment në telefon. Kompania i gjendet me transportin e saj dhe ja usjel në çdo moment pranë shpijave apo ambjenteve tuaja që do t'i përdorim. Edhe një bustin për arsye që mos na mbetet, mund të hedhim edhe më pak, nëse do keni një përbërës tjetër, mund të hedhim edhe më pak se një bustin, por në rastin konkret që mos mbetet aty, ne e hedhim të gjithë për sasinë dhe e përzjejmë. Pra, këtu kemi masën e buljonit bashkë me qumshin e kokosit dhe shafranin. Do hedhim edhe pak kryp në këtë moment. Pak kryp. Në rastin më të mirë kripi më lajt, më përdojnë në qëfar përdojnë, dhe pak piper. Kjo masë përzihet me një lukë druri, e lëm të lidhet bashkë me buljoni, qumshi i kokosit dhe shafrani, dhe me këtë masë ne dhe do bëjmë përzihet me kuskusit, duke hedhur me një jenë tjetër, dhe duke i lëm për 5 minuta të mbuluar me pelikula. Pra, nëse do përdorim për një porcion 80 gram kuskus, do përdorim 150 ml buljon dhe 150 ml qumësh kokose. Do bëjmë përgatitjen në gjendje të ftohtë. Sigurisht buljoni është i ngrohtë, duke e vendosur në një basket që mund të jetë ose në thore ose katrore, dhe raporti i masës do të jetë 1:3. Në rastin konkret, nëse nuk do keni këshore në shpi, mund të përdojmë edhe me masën e një litri ose një garushta. Atere, fillojmë procesin e përgatitjes e kuskusit, duke e marë enën, dhe juri i kujtojmë nëse nuk keni këshore në shpi, në një moment saktuar, masën mund të merë një me tre edhe me një enë tjetër masë që mund tjetë garushta në rastin konkret. Pra, varet sa porcione do kemi, 80 gram është masa për një racion, edhe një luka për garushtë dhe kuskus, bëhet përgatitja e masës me perimet që kemi speca të rastin konkret, që kemi tre ngjyra të ndryshme, tu mund përdorni edhe perimet të ndryshme që mund tjetë edhe në e karot apo në selino kubike, i përzien të gjitha bashkë. Tani mund të bëjmë bulimin e enës ose me pedikojnë ose me kapak në varsi. Në rrasë të keni kapak për enën, është e bëmë opcionin më i mirë dhe ne qëndonë e për 4-5 minuta. Gjatos që kuskusi është duke u zirë me buljonin, që sigurisht është i nxehtë po në qendje të ftohtë në enën që pamë me bulesë plastike, hedhim farat e bishës dhe pistikat. I skuqim në një tigan, pa valj, pa gjallë, dhe kjo bëhet për efekt që të shtiroj sa më shumë aromë, dhe në momentin që ne do të vëjmë skuqen e këtyre, do të vendosim në një taliere dhe do t'i presim me thikë sa më imët, për të hedhur pjesës kuskusit sipër. Në momentin që frutat dhe fata i kemi skuqur, i vendosim në taliere dhe i presim me thikë. Është nevoja që t'i bëjmë shumë t'imta, kjo është edhe në vërsi të shijes që mund përdori apo kustës anvisa apo aje që do të gatuaj. Dhe këtë masë do të përdorim për të hedhur sipër pjesës kuskusit që do servirim në pjatë. Pasi kemi bërë prerjen e frutave të fata, bëjmë servirin e kuskusit duke e hequr kapakun, bëjmë një përzierje të lehtë të masës së kuskusit dhe e servirim në pjatë. Format që mund t'i japim janë nga më të ndryshme. Sigurisht folëm për një sasi për 80 gram është për një porcion, por që në qofë se jemi 2-3 veta apo 4 persona, ajo bëhet shumëzimi për 80 gram.
bëhet servirja kuskusit. Në këtë rast, marim frutat e thata, i hedhim sipër. Në varësi të shijes mund të përdorni gjalp ose vaj ulliri. Në rastin konkret kemi vaj ulliri të kompanisë sonë Aranzi. E hedhim dhe të pak pjesës të kuskusit. Dhe bëjmë edhe montimin e pjatës si pas mundësive që kemi në përshpia, duke përdorur aromatizuos të ndryshëm, bim aromatike në varësi të... Kjo pjatë është e përfunduar, e përgatitur në kushte shumë të thjeshta dhe komode, edhe ju mund ta përgatisni më mirë në shtëpitë tuaja. Faleminderit. Kuskus me shafran, çumësh kokosi dhe buljon perimesh.